Masat kufizuese kundër COVID-19 në Gjermani do të vijojnë të mbente në fuqi të paktën deri më 20 dhjetor dhe me shumë mundësi mund të vijojnë deri në janar. Është ky vendimi që u mor nga udhëheqësit e 16 landeve. Gjatë fjalës së saj në parlament, kancelera Merkel u shpreh se vaksina mund të jetë gati përpara Krishtlindjes, por duke bërë thirrje për kujdes. Është e mundur që vaksinat të mbërrijnë para Krishtlindjeve, dhe ne jam dakord që këto vaksina u ofrohen atyre njerëzve që punojnë në sektorin shëndetësor, mjek dhe infermier. Qëllimi ynë mbetet që të gjithë njerëzit që vuajnë nga COVID-19 apo sëmundje të tjera do të marrin kujdesin mjekësor që u nevojitet. Ky dimër do të jetë i vështirë, por do të përfundojë. Masat pritet të lehtësohen gjatë festave të Krishtlindjes për të lejuar familje dhe miq të festojnë së bashku, nëse grumbullimet do të jenë të kufizuara. Gjermania vendosi një bllokim një mujor më 2 nëntor për të frenuar një val të dytë që ka përfshirë pjesën më të madhe të Evropës. Baret dhe restorantet janë të mbyllura, por shkollat dhe dyqanet thelbësore mbeten të hapura. Situata vijon të jetë e vështirë pasi një ditë më parë në 24 orët të fundit u raportua për 410 viktime nga COVID-19. Gjatë festave, por edhe në bazë të raportimeve pozitive, edhe Franca dhe disa rajone spanjolle kanë marrë vendimin që të lehtësojnë masat kufizuese. Kryeministri italian Giuseppe Conte nga ana tjetër bëri thirrje për koordinim me shteteve të BE-s për rregullat në lidhje me